كون شوقت في لقى جيمينج تي في وني مولتي هذا صدق ما بوني فيديو جيم صدق لما بوني فيديو سكي مشكو تأيش اوكي جيم كيو فيديو نقاش تاما ديشكا سبيسيالي ما برا ما با راسي ما با فيتورة كيو فيديو ارد ديش مشكو تأيش اللي اجا كو يامي شكو نقاضو هذا فيديو نبا ارتشو شوشت ايش شو الله يكني با Djem, të shtunën, kamo, të shtunën nisët një unboxing, se dilën kamo e bo unboxing, në Fjetit, 4 mini, iPad 4 mini, edhe kamo morë të jam e një këtë të shtit, dhe kamo e bo vetë që para i këtë jashtë, dhe që në vetin e zoma i këtë qenë, opa, djem, që në kamo e bo në gjithë, Okej, djem, rrët tjena ishën në kena që aty offer. Okej, okay, e ka shumë në të ishën në ka t'i ose në bërë. Po, djem, shumë në në mëzime të në të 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 E kem një pump osa në mirë, si tash e kam një ismet një lut. Kure ka të më shku të jem dika se nësë më pëlqen veni. Të në asën e ti mirë ambin, të në. Në një në dike se hopis në altë. Ok, gjem. Shola nuk ka një asë tja, shola nuk ka në shku një pashu. Ok, gjem, po shku një tash atje. Më mi po shkoj ti qa që e shola në kafe luji. Ai gari gari. Ok, djem, një ka shkone që shtu 2 minuta video. Shola në ka uji fel. Nuk ka mirë, nuk ka shtë kese uji. Një ka shkone të ishëllë, djem, të ishëllë. Jo mërë, a që kjo ishëllë e a tjetëri. Kome di djem, pe që mirë a që kjo. Në pëkëshyrim Shalla që kjo. Po më doko që kjo është. Jo. Jo, djem, pas kemë shku ka vim. Ska lidhe, dhe kjo është një ishull. Qa që e djem, ma? O, djem. O, djem, nuk përna len manena me shku. Nuk përna len manena, djem, me shku. A, jo, po. Po, pas këm, të këm gatru, djem, që atë. Okej, po dhe të zinu unë me dalë, anena, po dalim, na. Si më ljarë, së të një exit, nuk më nëshme dalë, për që të ishull, e tash. E ka shkore, djem, në ishull. Okej, djem. Më rritë në djemë, sa mirë o puna djemë. Ishtë këmë jo kallë të ishëllën e dhe. Ti të re mirë këmë. Okej. Që djemë ishëllë këtu? Që djemë që tu veni? Që ti kallë të në kuë mbreti atë e senët? Që djemë ku kemi më rritë djema? Sa mirë djemë e. Ka shkojnë atë hypi si mbërët e. Si basët. Djemë vetë ka ndërtonë së di që ka. Oke, ne të një të shrasi. Oke, jam shumë i gëzushëm. Shumë i gëzushëm, jam. Dhe që kam kam marrë goja të herën. Qërë të gjemë për që më nga të ruët. Oke, gjemë, këmi më rritë e ishë lëpë, dhe i ke së shumë me dojnë. Qa, gjemë, gjemë bretti. Gjemë bretti, olti, bretti këtu. Okej, gjojnë pak për vitri ju, bam!
Din, nëse vitin nësë është kësë e robë. Po, kthehemi. Uri me vit. Okej. Kthehemi këtë lutë sa të mirë kemi edhe po këshirëm. Djemë për një palus vogël disa të kthehemi. 3, 2, 1, stop. Ja, kur i këtim të kemi, jena vetë që tu djeshtë të fitu për lojen. I kam djemë legendary Bolt edhe legendary AK-47. E kam një pëmë që që kalë. Edhe UMP. Okej. Ja, mu jam Që shëtë një pro për sniper? Unë jam... Jam. Jam të ullë në qështu pak. Okej, okay, jam të shtu është nëse se ka mujë. Shtu është në opet. Okej, jam. Më ka pru ofër. Shnu shnu dhe. Shka për ndjem? Për ndjem, a i ndjem, piton o onve, e ndjem, piton o onve, ndjem kanë mytë, që ka me bo, ndjem, në s'po të sen me bo, Kështu që qem Përsa si bëmi Ade Ade në zërra okën më të Spo të fajt një mune E shpe që jem që shpe mëjt I kam 8 kila djem Okej okay, djem Unë i kam 8 kila E mëjt i djem e Ok, djem, shpesë se si ju ka pëllë që i kipin, mos arrën bo like, share, comment, subscribe, edhe shqim kipin ardhëm, po që i keni kalat i mirë. Tung, tung!